Më njerë live me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të parë zhvillimet e ditës së sotme. Jemi lidhur drejt për drejt. Për nënshkrim është përdorur shenja e gishtit nga një shenjë unike e gishtit, të cilin neve nuk mundet në këtë fazë të procesit të identifikojmë se e cilit individ është për dy apo më shumë raste. Në tabelën e paraqitur apo le të themi nga të dhënat që neve na kanë rezultuar nga kryqëzimi, një nga numrat e identifikimit që lidhet me shenjën unike të gishtit është edhe ai i operatorit, pasi neve e kemi të dhënë se cili ka qenë personi që ka dhënë shërbimin si operator teknik i pajisjes së PEI në atë qendër votimi. Në këto kushte na lindë drejta të dyshojmë që një nga shenja unike, një nga skenarët mund të jetë ai ku shenja unike e përdorur për nënshkrimin e zgjedhjes nga dy apo më shumë zgjedhës ka qenë e operatorit. Por gjithsesi, QCZ-ja nuk në këtë fazë nuk mundet dhe nuk ka sesi që të verifikojë se cilit personi takon ajo shenjë gishtje. Okay, faleminderit. Kjo duhet jetë objekti një hetimi në vazhdim për të verifikuar falë si materialeve të mbledhura nga videoregjistrimet, ashtu edhe më pas organit të prokurorisë të cilit do t'i përcillen këto materiale të mbledhura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të verifikuar në mënyrë të sakt se cilit i takon ajo shenjë gishtje. Më falë, vetëm një pyetje thjesht për procedurë, pavarësi se kjo kam përshtypjen është shpjeguar në një manual, po pak kush në është e ka lexuar. Në rastin kur sistemi nuk lexon gishtin e një shtetasi, pra vendos gishtin dhe nuk lexon, çfarë procedure do duhet të bëj operatori në vazhdim? Programimi i pajisjes ka qenë i atill ku operatorit i tuaj që të merrte masat që se cilit zgjedhës t'i merre shenja e gishtit, është parashikuar marrja e shenjave të gisht të katër gishtrinve, duke tentuar 7 herë për se cilin gisht. Pra, në basi të dështonte, me gishtin e parë 7 herë, do t'kalonte në gishtat vijue si pas i protokollit të mirë përcaktuar. Nga informacionet në fakt para praki që kemi marrë në kohë reale në ditën e zgjedhjeve, nga vetë operatorët na është bërë me dije fakti që kanë pasur vështirësi në marrjen e shenjave të gishtrinve të personave kryesisht në moshë të madhe, dhe ata vetë me justifikimin të paktën të dhënë verbalisht në rrugë telefonike për të përshpejtuar procesin, kanë vijuar ata vetë me vendosin, kuptohet në shkelje të protokollit, kanë vijuar ata vetë me vendosin e shenjën së gishtit. Por këtë e them, kjo është informacion që nga ka ardhur në rrugë telefonike gjatë ditës së zgjedhjeve. Edhe kjo duhet jetë më pas objekti një verifikimi të celluar. Mirë, unë mendoj se i morëm përgjigjet e pyetjeve që ne kishim bërë, edhe jo, për ne të dy falenderoj, dhe në konceptin, në kuptueshmërinë tonë, kemi vetëm dy raste kur dy persona kanë potencialisht hedhur 4 vota, ose kanë votuar, ose janë paraqitur votuar 2 herë, ku mund të supozojmë se dy shtetas kanë votuar 4 herë. Rastet e tjera kanë dyshimin e arsyeshëm të përdorimit të gishtit nga operatori apo dikush tjetër, por dyshimi i parë shkon te operatori. Por këto raste, jo, nuk është një, është rasti tjetër administratë zgjedhore. Thotë, megjithatë, këto janë ato që na u shpjeguar. Ju faleminderit. Nëse del një pyetje tjetër, ne rezervojmë drejtën të pyesim përsëri. Faleminderit. Faleminderit. Në materialin që na keni sjellë sot, materialin shpjegues që keni sjellë sot, ju keni analizuar termin dyshim, çfarë do të thotë dyshim. Dhe keni thënë që në rastet kur gjurma e gishtit nga makina, dy gjurmë gishti përputhen me njëra tjetrën, makina e nxjerr si përputhje, jo si dyshim. Dyshimet janë
po themi ngjashmëri të mëdha, të cilët kërkojnë verifikim të mëtejshëm. E kemi kuptuar sa? Raste përputhjesh për qarkun gjirokastër keni pasur, jo dyshimesh, përputhjesh. Të dhënat që rezultojnë nga sistemi, pra i tillë është programuar duke vendosur pika përputhje ndërmjet të gishtave në shtat. Edhe në teknike, kanë sipas pra të dhënave të sistemit rezulton që ka një ngjashmëri të shenjave të gishtit. Me ato parametra që është vendosur janë paraperceptuar në sistem dhe duhet ta them të që kanë qenë parametra të një filtri goxha të lartë për të evidentuar edhe ato raste të cilat mund ose dukshëm me syrin e njeriu siç atë ka rezultuar më pas nuk kanë qenë raste përputhje. Shprehemi për dyshim, sepse këtë duhet më pas ta verifikoj prokuroria dhe duke pas parasysh edhe që të dhënat e shenjave të gishtrimve të shtetasve shqiptar i ka kompania Aleat, do t'i duhet më pas prokurorisë që të verifikoj në mënyrë objektive përputhshmërinë e shenjave të gishtrimve. KQZ-ja në këtë moment mund të shprehet vetëm për raste të dyshuara. Unë s'kërkova që shprehet, se si duhet shprehet KQZ-ja. Unë kërkova si shprehet makina. Në shpjegimin tuaj, ju tha, në shpjegimin me shkrim, jo në këtë që tha tani, thoni që makina kur ka përputhje, nxjerr përputhjen. Në shpjegimin që tha tani, thoni që ju e keni taruar në makinën në mënyrë të tillë që të shprehë ngjashmëri, jo përputhje. Cili nga dy shpjegimet është i vërtetë? Ndjes, të shprehë përputhja. Pra të shprehë përputhje, të pyetja ime ishte për qarkun e gjirokastër, ka nxjerr përputhje në ndonjë rast makina apo ka nxjerr vetëm dyshimin, ngjashmërinë me fjalë? Si pas sistemit, ajo që farë rezulton dhe që keni ju përbara pra në tabelën e nxjerrë nga sistemi, si pas sistemit janë përputhja. Në materialin shpjegues duhet dyshime. Janë përputhje apo janë dyshime? Vetëm kaq. Nga pikpamja ligjore neve nuk mund të themi... Jo, nga pikpamja e makinës. Materiali shpjegues thotë, makina ka dy opsione. Opsionin kur e saktëson gjën jashtë çdo lloj dyshimi e nxjerr përputhje dhe kur verifikon vren ngjashmërinë e nxjerr dyshim. Tani sipas sistemit janë përputhje. Të gjitha këto raste janë përputhje, materiali shpjegues nuk ka vlerë, nuk duhet marrë në konsideratë. Apo jo. Se në materialin shpjegues thuhet të gjitha janë dyshime, jo përputhje. Materiali shpjegues nga pikpamja ligjore neve nuk mund të shprehemi për të thënë nga pikpamja e makinës. Nga pikpamja e makinës ju a dhash përgjigjen dhe janë në materialin shpjegues thuhet nga pikpamja e makinës janë të gjitha dyshime. Nuk ka nevojë të marrim konsiderat materialin shpjegues, marrim konsiderat dëshminë tuaj. Një lloj është për ne, po duhet ta dimë me saktësi këtë punë. Nga pikpamja e makinës janë përputhja. Ju thatë, më duket në mënyrë të përsëritur që hetimi deri tanishëm që keni kryer ju nuk është përfundimtar. Do ketë nevojë për veprime të mëtejshme nga ana e KQZ-s për të saktësuar përfundimisht gjithë dinamikën e këtyre ngjarjeve dhe çdo rast në mënyrë individuale dhe eventualisht do ketë nevojë për hetim të mëtejshëm nga prokuroria. Nuk është përfundimtar, apo jo? Edhe njerë si që shpjegova, sistemi nuk lejon që neve të identifikojmë se në mënyrë shtetëruse se cilit i takon ajo shenjë gishti. Për të bërë këtë gjë, është e nevojshme hetimi thelluar që do të shqyrtohen, do duhet të verifikohen materialet filmike të regjistruara dhe nga ana tjetër prokuroria të cilës KQZ-ja ka detyrimin që t'i paraqesë këto materiale, pra ato që për neve përbëjnë në raste të dyshuara, prokuroria do duhet që të bëjë më pas verifikimet e saj për të konkluduar. Okej, kjo do të thotë që nuk është përfundimtar ky material, apo është përfundimtar ky hetim? Me mikrofon të lutem. Për sa i takon Komisionin Qendror Zgjedhje është përfundimtar. Do të thotë ju s'keni për të bërë veprime të tjera më tutje.
Të cilës natyrë? Të cilës natyrë, të identifikoni personat, për shembull, të shihni videot kamerën dhe të identifikoni qartësisht rastin, cili është rasti i supozuar ose i referuar me telefon që operatori ka vënë gjurmën e gishtit, apo është rasti që operatori ka votuar 15 herë. Do ta bëni këtë hetim? Neve me anë të video monitorimit, po prapë nuk mundemi të lidhim identitetin me personin që paraqitet në do të thotë nuk keni për të bërë veprime të mëtejshme. Jo. Nuk keni për të bërë. Përfundimtar. Mirë. Nga ajo që shoh unë këtu, janë dy raste që ju dhe i keni markuar në gjithë tabelën, ku bëhet fjalë për dy persona që kanë votuar me të njëjtin identitet, me identitet të njohur, emër mbi emër, numri i kartës, numri personal. Kanë votuar në dy qendra të ndryshme votimi. Që të dy rastet bëjnë fjalë për individ që janë në njërën qendër votimi ku kanë votuar administrator zgjedhor, në tjetrën imagjinojmë zgjedhës me emrin në listën e zgjedhësve. Dhe ju i njihni se keni numrin personal, keni identitetin e këtyre personave. E dini çfarë funksione kanë ushtruar këto në administratën zgjedhore ditën e zgjedhjeve? Në kuptimin në informacioni që neve kemi është administratë zgjedhore. Pra, ajo çfarë ka pas, ka qenë operator, ka qenë sekretar, ka qenë antar, ka qenë nënkryetar, ka qenë kryetar, cila është detyra, funksioni që kanë, me çfarë detyre janë mërkuar këta persona ditën e zgjedhjeve? Atëherë, neve në na rezulton si administratë zgjedhore, sepse në momentin që personi me këtë numër identiteti është identifikuar në pajisjen PE, është zgjedhur opsioni i identifikimit si administratë zgjedhore, që do të thotë mund këtë qënë komisioneri, qëndrës votimit, mund këtë qënë edhe operator. Por nuk kemi verifikimin nëse është komisioner apo është komisioner. Do më thënë nuk e keni çekuar identitetin me dokumentacionin e KZAZ-s për antarët e KQV-ve që kanë emëruar apo jo. Ende jo. Dhe nuk keni ndërmend ta bëni këtë gjë. Kjo mund të kryhet. Po, a ishte përfundimtar e dini? Apo do ta riçelni përsëri dhe ta bëni për këtë person? Ky ishte çfarë ka rezultuar nga sistemi i kryqëzimit të të dhënave. Zotë Rosmali, ku është qëllimi këtyre pyetjeve? Ne kemi kryqëzim të dhënave. Jo, shumë e thjeshtë, unë dua të kuptoj vlerën e provës, nuk kanë rëndësi ato të tjera. Po vlera e provës është çfarë? Vlera e provës, atëherë, është përfundimtare nga sistemi. Në qoftë se hetimi Zotë relator, ta marrim çfarë fjalën për procedurë me që jemi ne subjektet interesuar se të shkojmë në debat me kasën, por atë i kasën. Mbarojmë dy pyetjes pastaj. Pyetja e karakterit, domethënë, të lutem, unë mora leje për të bërë pyetje. Po dhe unë po marr leje. Ti po merr leje, ti po flet. Ju nuk jeni relator i çështjes. Unë mora leje relator i çështjes, si dëruar antarë. Unë mora leje. Nuk marrë ju leje, marrë relatori. Ju drejtova relatorit. Po nuk morë leje. Jo, hapi mikrofonin dhe po flet. Zoti Rusmali, tani ku është qëllimi këtyre pyetjeve? Prova është kjo që kemi, u sqarua nga... Atëherë, ne kërkuam thirrjen e dëshmitarës. Në fakt, ju nuk e kërkuat thirrjen e dëshmitarës, e kërkuam dy antarë. Ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, vijon në zhvillimet, mbledhja e kas, kthehemi pas pak.